Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Lista zyrtare e Agjencisë së Trajtimit të Pronave. Kompensimi pronarët që marrin 2 milion dollar. Agjencia e pronave ka nisur procedurën për ndarjen e 2 milion dollarëve për kompensimin e pronarëve. Gazeta boton emrat e përfituesve në të gjithë vendin. Ish të përndjekurit, financat firmosin ndarjen e këstit të 11 të dëmsh përblimit, kategoritë që përfitojnë dhe dokumentet që duhen dërzuar. Meta nis konsultimet për datën e zgjedhjeve. Rama në fushat e ka humbur të drejtën të qëndrojë në zyrë. Presidenti takon krerët e partive aleate të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Kryeministri i përgjigjet nga Divjaka dhe Lushnja. Zgjedhjet më 30 qershor. Holanda kërkon hapjen e negociatave me Maqedoninë, jo Shqipërisë. Parlamenti miraton rezolutën. Universiteti, Luarasi, Bursa Studimi dhe Trajnimi në Europë. Intervista, regjizori Fagu rrëfen jetën nga Moska te dënimi në kinostudio. Një analizë nga Bari Beci mban titullin Gjua Shqipe në arsimin para universitar, shumë energji për rezultate minimale. Një opinion nga Artan Fuga titullohet Diktatori fuqi plot dhe intelektuali i përvuajtur. Nga Agim Nesho, një akt për të shpëtuar shtetin. Nga Elvin Luku, Shqipëria në udhë pa krye, kur do flas Akademia e Shkencave. Nga Dardan Mustafaj, mos na e përsërisni të shkuarën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Rama nuk do të ketë 97, do votohet më 30 qershor. Presidenti nis negociatat me partitë. Kryeministri po pengon reformën. Partia Socialiste nuk njeh dekretin për shfuqizimin në 30 qershorit. Edi Rama, akti pa precedent i Metës. Parlamenti ka të drejtë të reagojë kur presidenti çmendet. Agjencia e pronave, 500 familje që do të ndajnë 330 milion lek kompensim. Përfituesit në Tiranë dhe në rrethe. Tokat e zëna nga ndërtimet pa leje, 8 dokumentet që duhet të dorëzohen. Qelet kësti 11 i pagesave për të përndjekurit, dëndahen 55 milion lek, dënë shpërblimi. Luarasi, Bursa në Universitetet Europiane, shkëmbimi akademik, mundësi i trajnimi për studentët në Kinë, Turqi dhe Rumani. Rektori Universitetit e Temruka, fuqizojmë partneritetin ndërkombëtar. Nga Veton Suroi, bëtojt opinioni ditës me titull Shqipëria ka rrugë të tjera, jo vetëm qore. Nga Ben Andoni, Bashkimi Evropian ndryshon rregullat gjatë lojës. 28 vjetori, Rama mungon në festën e Partisë Socialiste. Ditmir Bushati, evoluimi pësoi deformime. Nga Albert Hito Alijej, pëtojt artikulli Parlamenti Evropian, zbardhen debatet për gjendje në Kosovë në vitin 1989. 99 vjetori i vrasjes, Gazmend Bakiu, Esat Toptani, si pjesë e historisë pa deformuar. Matura 2019, përgjigjet e sakta të provimit të gjuhë letërsisë. Testi i zgjidhur, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, pas Hollandës, edhe Zvicra me Francën do rikthejnë vizat. Bashkimi Evropian ka njoftuar dje zyrtarisht se nuk do të ketë hapje të negociatave me Shqipërinë. Ndërkohë që ministri jashtëm holandez shigjetoi Komisionin Evropian se u nxitua kur foli para kohe. Por një sinjal edhe më shokues vjen nga Franca dhe Zvicra, të cilat pas Hollandës nisën fushatën për rivendosjen e vizave për shqiptarët në territorin e tyre. Mesazhi i Ditmir Bushatit, progresi evoluimi të Partisë Socialiste i deformuar, garanci është familja e madhe socialiste, e heshtura dhe e haruar. Dritora Golli, ndarja e hidhur nga Partia e Punës së Shqipërisë dhe krijimi i Partisë Socialiste. Ja fjalimi manifesti dritorojt në Kongresin e 10 të Partisë së Punës së Shqipërisë. Ju ma vërtetuat mendimin tim të fshehur në vetvete se Partia e Punës nuk rinovohet.
Ju bërtisni pasi ajo që ju poli ju po jep shpirt në shtratin e vdekjes. Çdo intelektual duhet të ketë një tribun, ku ti thot lirshëm me sinqeritet dhe pandrojtje mendimet e ti, në mënyrë që ti sjell shërbimi idealit të vetë dhe shoqërisë. Propozimi për dorëheqjen e Nanos dhe akuzat ndaj dritorit pse foli në zërin e Amerikës. Një opinion nga profesor doktor Arben Male me titullin Gëzuar të dashur socialist të moderuar. Nga Jakub Gjoqa, transparencë organizatave jo qeveritare të reformës në drejtësi. Nisin negociatat për zgjedhjet, profesor Pascal Milo, pas takimit me kreun e shtetit, nuk është e rëndësishme data e zgjedhjes, por stabiliteti i vendit. Eksperti zgjedhor Oerd Bylykbashi, vendimi gjykatës së lartë 2003, dekreti për shfuqizimin e zgjedhjeve, ankimohet vetëm në kushtetuese. Flet profesor Shefqet Muçi, ish ministri i drejtësisë. Çonimi i presidentit shkatron reformën në drejtësi. Nëse nuk zbatohet dekreti, vendi shkon në anarki, pasi vetëm gjykata është kompetente për të rrëzuar ligjin e presidentit. Roli i kushtetuses, administratives, shfuqizimi datës së zgjedhjeve, dhe pse procesi zgjedhor është nul. Flet specialisti Fadil Kepi, pensioni për ushtarakët, ish kooperativistët, pedagogët, taksistët, emigrantët dhe invalidët, trajtimi suplementar për ambasadorët, këshilltarët, konsulit, atashet dhe gratë diplomatëve. Ekonomi dhe sociale, nuk ka punëtor, pensionist dyndër në tregun e punës, 58.000 të punësuar mbi moshën 65 vjeçë. Financat, një shpërndarje kësit të 11 për të përndjekurit. Abuzimi, ja si falsifikohen skadencat të kushqimet dhe kozmetika. Mozaik dhe aktualitet, profesor Spirom Hilli, beteja mes Gjermanve dhe Rusve në Kursk, më 1923, dhe përplasja historike 9.000 tankeve. Ergjus Alushi, historie fotografis dhe pikturës vlonjate. Asqeri i Sufaj, pak histori për elektrikun e naftës. Mjekësi, valvulat e zemrës, koronaret dhe tensioni, vrasin në heshtje, kura për variqet dhe dopsimi i shpejt, janë tituj të faqes së par të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Holanda jo Shqipëris, po Macedonisë së Veriut. Vendimi parlamentit holandez rëzon qeverinë Rama për reformat. Ministri jashtëm Stef Blok, Shqipëria nuk ka plotësuar asnjë kusht, dhe rekomandimi Komisionit Europian për çeljen e negociatave ishte i parakoshëm. A ka njëri të menshur dhe serioz Partia Socialiste e Ramës që të ketë kurajon të flasë dhe të guxojë për t'i dalë kundër kryeministrit që po shkatron jo vetëm negociatat, por po çon vendin drejt luftës civile më 30 qershor? Pse nuk flet njëri në Partinë Socialiste se dekreti shfuqizimit nga Meta ishte kamerdare shpëtimi për Partinë Socialiste, por heshtin duke i bërë temena kryeministrit, ngre pikpyetjet gazeta Koha Jon në faqen e saj të parë. Mëtej në faqen e saj të parë vijojnë titujt e tjerë. Aleati Ramës nuk pranon 30 qershorin. Pascal Milo, zgjedhjet e njëanshme nuk i shërbejnë integrimit. Vizita, presidenti Ilir Meta në 20 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë. Vendimi gjykatës së lartë, Bylykbashi, dekreti ankimohet vetëm në gjykatën kushtetuese. Ish ministri Panariti, majoranca ka nisur hapat pas, juridikisht 30 qershori nuk ekziston më. Krimi dhe korrupsioni, Ylli Manjani, Holanda i dha shuplakë Ramës dhe burokratëve të Bruxellit. Një opinion nga Veton Soroj mban titullin Shqipëria ka rrugë të tjera, jo vetëm qorre. Nga Arjan Starova botohet analiza argumentet e mjera juridike të Ramës kundër presidentit. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita çelët me një ekskluzive nga Spartak Braho. Dekorata e Hitlerit për ballin. Historia e rrallë e kapjes së robë të shefit të misionit anglez në Shqipëri. Nga zëllimi i Führerit për trimat e Aziz Biçakut dhe vendimi për t'i dekoruar. Përshkrimi ollësishëm nga dokumentet angleze e një ngjarje të janarit 1923. Pse e sjell këto ditë deputeti Braho dhe karta antikomunisti demokrat që luhet ende sot? Pse është për të ardhur keq që ndërsa vendi ka halle të tjera, u rihap një debat për luftën e fituar 75 vite më parë? A duhet të kërkoj Shqipëria mbylljen e UNMIK-ut në Kosovë?
Është një analizë nga Shaban Murati, 20 vjetori i çlirimit të Kosovës, dhe një analizë mbi atë që duhet të bëjë Shqipëria për një mekanizëm tashmë të padobishëm dhe të atrofizuar. Zgjedhjet, Rama Meta dhe lufta e ftohtë me datën 30 qershor. Afatet, dokumentet që duhet të dorëzoni për strehimin social. Arben Duka, sjell vargjet 4 kokpalar që u vran dhe 4 kokpalar që janë për në burg. Grupi Shullazi kërkohet shkarkimi gjyqtares Dollani nga operacioni monitorimi ndërkombëtar. Avokati Vladimir Meçe po mban peng procesin. Nga Mojkon Zeqo botohet artikulli përsëri për Ali Pash Tepelenën dhe historinë. Nga Bedri Islami, Shqipëria dhe pranvera e vitit 1981 në Kosovë janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Partia Socialiste e vendosur për shkarkimin e Metës. Gjykata kushtetuese ngrihet brenda korrikut. Ja rruga që do të ndiqet pas miratimit të rezolutës sot në parlament. Gjermania rëzon Metën dhe opozitën. Zgjedhjet më 30 qershor sipas kushtetutës. Opozita ka kthyer në sport bojkotin. Nuk fitohet me tymuese. Rama, opozita plan destruktiv kundër Shqipërisë. Berisha, Meta, Kryemadhi dhe Basha duan kaos. Përsëritja e 97-s, një lum në filxhanin e Fallxhores. Fatos Klosi, shtyrja zgjedhjeve precedenti rrezikshëm. Ndërhyrja e Ilir Metës e vonuar. Berisha, ideatori i skenarëve të dhunës. Partia Demokratike nis punën për ngritjen e grupeve të shpëtimit kombëtar. Diskutime në bazë për planin e sulmeve kundër zgjedhjeve. Përfundon verifikimi i kandidaturave për strukturën e posaçme antikorrupsion. Këshilli i lartë i prokurorisë dërgon dosjet e 23 prokurorëve në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit dhe Operacionit Ndërkombëtar të Monitorimit. Tërhiqet nga gara Shkëlzen Cena. Mbrojtje speciale për 4 anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që refuzuan dekretin e Metës. Lëvizja Socialiste për Integrim nis kërcënimet ndaj tyre. Klemen Zguri braktis mbledhjen. Meta show me aleatët e Bashës për datën e re të zgjedhjeve. 30 minuta takim fars për zgjidhjen e krizës politike. Qelet Kësti 11 i dëmshpërblimit për ish të dënuarit politik për kategorinë parsore. Zbardhet urdhri nga financat. Një koment nga Kristo Mërtiri mban titullin "U them un kur duhet të largohet Edi Rama". Nga Besi Bekteshi, pluralistik deri në anti-euroatlantik. Nga Bardyl Bejko, aleancë qytetare apo milici demokratike opozitare. Departamenti Amerikan i Shtetit zbardh dokumentet. Greqia e tmerruar nga një bashkim i mundshëm i Shqipërisë me Jugosllavinë. Ja propozimi shqiptarëve për grekët më 1944-ën. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt Bill Clinton, fotografia e Kosovës, krenar që isha me këtë popull gjatë luftës. 20 vjet liri, ish presidenti amerikan tregon nga Prishtina ditët e sulmeve të NATO-s që sollën lirin dhe kujtimet me banorët. Nga Koço Kokdima bëtohet urimi Kosovë, gëzuar 20 vjetorin e çlirimit. Negociatat, Holanda i thot jo Shqipërisë më 18 qershor. Dokumenti, parlamenti holandez i kërkon qeverisë së vendit të jap votën kundër ndaj Shqipërisë. Shkak për refuzimin, mos arritja e rezultateve në luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Nga David Phillips botohet opinioni pse Rama duhet të ikë. Intervista, Dennis McShane, presidenti të shmang për fshirje në betejat politike. Takimi, dialogu për zgjedhjet, data me marveshje. Policia vran kreun e njësis kot, pranga tre autorve. Qelet Kësti 11 për ish të përndjekurit, kush përfiton, urdhri. Fondi në dispozicioni cili do të përdoret për likuidimin është 55 milion lek. Përfitojnë direkt 70 ish të dënuar. Finansa zbardhin edhe rendin e pagesave. Provimi, mjekët pa kredite, 15 ditë kohë për të mos humbur punën. Punojësit e shëndetësisë duhet regjistrohen për të hyrë në testim. Në listë, mjek, infermier, farmacist dhe stomatolog. Maturantët, provimi i vështirë, kohë e pamjaftueshme. Jepet provimi gjuhës shqipe dhe letërsisë. Polemika për daljen e tezës. Ministri i Arsimit nuk komenton. Tokat e zëna, 1000 pronar nisin aplikimin për 229 milion lek.
Emrat, hapet aplikimi për shpërblimin e pronarve në 10 qarqe të vendit. Të dhënat që duhet plotësohen për të përfituar nga fondi në dispozicion, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, integrimi, si u rrëzua Edi Rama në Berlin. Shqipëris nuk do t'i hape negociatat, duke rizikuar të marrë në qafë dhe Maqedoninë e Veriut. Ekspert i njohur, shkak për këtë situatë është bërë rënje besueshmërisë së Edi Ramës në Berlin. Zgjedhjet, Rama ndez luft nga divjaka, Meta hap dyert për dialog. Kryeministri Edi Rama kërcënon presidentin Meta dhe shpreti vendosur për të zhvilluar zgjedhjet më 30 qershor. Kreu i shtetit takon partitë vogla aleate të Partisë Demokratike ku diskuton për zgjidhjen e krizës. Ngërsh është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Mbështetja europiane është diçitura e karikaturës ku zgjedhje në prill, thot Juncker, zgjedhje më 30 qershor, thot Edi Rama. Politika. Parlamenti i Hollandës blokon hapjen e negociatave me Shqipërinë. 20 vite nga çlirimi i Kosovës, mapo mes njerëzve në Prishtinë. Reportazh nga Prishtina shkruan Alesia Selimi. Më 12 qershor të vitit 1999, fiks 20 vite më parë, u çlirua gjysma jonë e kombit, Shqipëria e epërme, që mbaje shtypur e sunduar nga serbët për shumë dekada. Për vjetorin e lirisë, Kosova shënon 20 vjetorin e hyrjes ushtarake të NATO-s. Kosova shënoi 20 vjetorin e hyrjes ushtarake të NATO-s, përkësisht trupave shumëkombëtare të KFOR-it. Kjo ditë shënohet edhe si dita e lirisë apo çlirimit të Kosovës. Një koment nga Agustin Palokaj mban titullin Shqipëria po dëmton shanset e Kosovës për heqjen e vizave. Nga Klodian Tomori, drithijet e projektit të ri të UNAZ-s. Nga Erion Kristo, pjesa e tretë e triptikut të fëmijëve, fëmijët dhe krimi. Histori, kryet nalt, dokumentari kushtuar kleriku të shquar Shkodran Hafiz Ali Kraja, kryet nalt, u shfaq premier në Kinema Millennium në Shkodër më 10 qershor. Në brëndësit gazetës Mapo, sot është suplementi sport. Shqipëria ringjall shpresat për kualifikim. Kapiteni Hysaj, roli i ri po më pëlqen shumë, e ardhme ime do t'jetë Bundesliga, fundi një epoke, ora historike 55 vjeçare Hamburgu do të shmontohet, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Tema në faqet e parë sjell titujt 6 nonsenset e çmendura të një presidenti. Argumentet për zhdekretimin e 30 qershorit nga Ilir Meta. Ilir Meta e përmendi se mbështes për zhdekretimin e 30 qershorit, por ja si e rrëzon presidenti Mojsiu i 2007-s. Nga Mero Baze bëtojt editoriali me titull Konsultimet për halin e Ilir Metës. Nga Andi Bushati, opozita për shushatet pas një date. Nga Sokol Bala, vandami jon kundër të gjithve. Nga Bledi Lumani, moj Evropë kurva e motit. Kolona e 5 antishtet brënda shtetit, ose certifikimi me dekret presidencial i huliganizmit politik. Delegacionit deputetve të Bundestagut vullos fatin e zgjedhjeve, të bëhen më 30 qershor. Opozita e ka kthyer në sport bojkotimin e institucioneve. 71% e të rinjve duan të emigrojnë, 76% nuk din kë kanë deputet. Hyrja në dibër e qetës së Agjilleshit, partizanët të lëshuan mbas vjedhjes. Antena brenda familjes, Hasbi Kasaj i shkruan Metës, kanceri mu në gryk pos mëftove dhe mua në konsultime, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, 20 vjet nga hyrja e NATO-s, Clinton dhe Albright priten si heronjë në Kosovë, ish presidenti shtrëngën duart me Metën, Haradinaj, Thaçin dhe Veselin, Rama me syze vën mbetet thatë. Haradinaj, paqen e bëjnë të guximshmit dhe ne guxojmë u pajtu me Serbinë. Meta, falenderim dhe mirënjohje për jetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, NATO-s dhe presidentit Clinton. Dështimi radhës, Komisioni Europian pranon se Shqipërisë nuk do i hapen negociatat. Parlamenti i Hollandës voton jo, problem krimi dhe korrupsioni. Data e zgjedhjeve të reja, presidenti nis takimet, shehi, hap pozitiv, Milo, zgjedhjet e njëanshme kundër integrimit. Hapen procedurat, ishte përndjekurit, gati kësti i 11 i dëmshpërblimit për këtë kategorinë parsore.
Dokumenti sigurimit, si u ndëshkuan 5 persona pse lejuan shërbesën fetare në varimin e klerikut Mark Harapi. Studimi, rreth 71.1% të rinjve shqiptar duan të emigrojnë, 85% të pakënaqur me politikën. Oert Bylykbashi publikon vendimin e gjykatës së 2003-shit, dekreti ankimohet vetëm në kushtetuese. Të dhënat e Instat lindin më shumë djem, por gratë përbën shumicën, shkak emigracioni i burrave. Arestimet, vrasja në Vlorë e administratorit të Kotës, arestohen 3 persona, një në kërkim. Gara në universitete, zbardhen afatet e aplikimit dhe regjistrimit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale çelët me titullin No Deal, nuk ka marrëveshje. Ky është titulli i një analize nga Suadela Balliu. Kryeministri qëndron 30 qershorit, kreu i opozitës largimi të tij. Dhe në mes presidenti që ka nisur konsultat me partitë politike për caktimin e një date të re për zgjedhjet lokale. Pse kjo përpjekje e Metës, kur e di se palët nuk lëshojnë pe në qëndrimet e tyre, dhe cili është hapi radhës që ka parashikuar ai. Holanda refuzon Shqipërinë, por jo Maqedoninë. Parlamenti holandez voton kundër. Ambasada, hapja e negociatave do të ishte vendim i parakoshëm. Nga Ervis Iliaze botohet editoriali me titull Cilën Europë të dëgjojmë për Shqipërinë, atë teknokratike apo atë politike? Nga Clementine Mille botohet komenti Rama ka lexuar vetëm një libër, Manualin e diktatorit. Antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve vijojnë punën me gardist, mungon kryetari. Tendenca për të emigruar rrit interesin për profesionet e mjekësisë. Forumet e Universitetit Evropian të Tiranës, të ftuar dr. Mirela Hasane dhe dr. Fatmir Brahimaj. Përvjetori i Lirisë janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, bomba e Tiranës, akord me Torasën dhe Kalen. Klubi Bardeblu bindë Argentinasin dhe Brazilianin e flamurtarit, pritet edhe Batha. Zbardhen shifrat, sulmuesit pran firmës për 6.000 euro në muaj. Goli me Kombëtaren, Partizani alarmohet për Ramadanin. Reja, Grezda Gaboj, mbrojtja reparti me i konsoliduar. Fitoria me Moldavin, Federata Shqiptare e Futbollit premio 60.000 euro kuqezinjve. Abrashi perfekt dhe Sadiku në hije, ja statistikat. Nga Besnik Dizdari botohet opinioni madhështia e gazetarisë shqiptare dhe madhështia e kombëtares. Nga Gëzim Sinemati, lumturi Moldave e trajnerit e reja dhe shkesit të tij presidentit. Krizat e flamurtari, zbulohet biseda Idrizi Leli. Kryebashkiaku organizon një mbledhje me legjendat e futbollit Vlonjat. Do ta zgjidhim. Lajmi i vonë, Franco Lerda, një tjetër kandidat për stolin e Partizanit. Sulmuesi belg, interisti Lukaku, Conte është me i miri. Juventus, Pep refuzoi 20 milion euro në vit. Frenon edhe Sarri. Mercato, Milani zyrtarizon Krunic, priten Lovren dhe Sensi. Spanjë, Reali prezenton Jovicin, sot dita e Eden Hazardit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë, unë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.